Një çështje shumë delikate, ka të bëjë të preki pjesën familjare, pjesën shoqërore, marrëdhëniet e atij komuniteti etj. Etj. Janë përfshirë edhe personalitete të rëndësishëm të politikës së Kosovës, dashur pa dashur, dhe duhet patjetër një hetim të jetë profesional, profesori e di, me që merret edhe me këtë pjesë, sepse unë e njoh në distancë, nuk është se e njoh personalisht, unë kam respekt për zotrin, e kam ndjekur në disa raste, por që kjo marrëdhënie kushdo që e dëgjon, kushdo që është marrë me raste të tilla, kushdo që është marrë me vrasje, janë kaq të thjeshta të bësh një vrasje. Ja pyesim. Profesor, atëre Morina, mendoni vërtet se është kaq e thjesht? Kjo është ngjarja, pra dikush thjesht ka organizuar këtë vrasje duke menduar se do të dinte? Unë kam besim në krimet e rënda të policisë së Kosovës dhe punën e tyre krye me mjaft profesionalizëm. Nuk do të ketë ndikesa asta, do të thotë pavarësisht opinioneve ndryshme, versioneve ndryshme e tjera, policia Kosovës, departamenti i krimeve sa njohën e personalizmin e tyre, ata punën e kryen bazë të argumenteve, provave, fakteve. Ato janë ato që folin vetë. Do të zbesoj se opinionet mund të jenë transishme, po jo ato që do të ndikojnë në personalizmin e policisë Kosovës. Dhe majse njini çështjen, mendoni që faktet janë të mjaftueshme për pra kundër Naim Murselit edhe lidhen me provat, me dëshmitë dhëna, apo keni edhe ju dyshime që mund të ketë pista të tjera? Në fillim kemi pas vështirësi si polici, si profesionalista, për arsye se ata kanë heshtë. Edhe personat e dyshimt kanë heshtë, nuk kanë fol. Tani kemi deklaratat e tyre që e kanë dhënë ata. Jo, mos gabohem, përveç Naim Murselit, Granit Plava e ka pranuar që në fillim vrasjen, që në momentet e para e ka pranuar. E ka pranuar, po mënyra se si ardhi te arma, mënyra bashkëbisedimit, mënyra tjera, do të thotë, janë do deklarata të cilat ose bashkëbisedusi tjetër, që ka thënë se një vit më herët unë kam biseduar, më ka premtuar me krye këtë rast. Po këto janë deklarata, profesor. Shiko, këto janë vetëm deklarata. Po sikur ky person të jetë implikuar jashtë Naimit, të marrim këtë version. Dhe ky mund të ketë një raport tjetër për ndonjë rast të një vajze të zhdukur në Suedi e tjera tjera. Pra pista e timit, mendoj unë, nuk mund të mbaroj vetëm me deklaratat e këtyre, se këta deklaratat e tyre japin ashtu si japin. Prokuroria nuk mjaftohet e kjo, se këta do japin deklaratat si të shfaqsohen, si të marrin më pak vite e tjera. Ja, problemi... ja, të kthej përgjigje, po. Plotësisht pajtohem me juve, se në deklaratat e tyre as pak nuk duhet bazohet, as prokuroria, as krimet e rona. Po duhet me bazë fakteve prova të vendoset për rastin. Pikërisht pra do ta shtrim. Pra paksoj, mund të qëndroje dikush tjetër. Okej, atëre, meqense hodhët ju në diskutim, a ka dikush kaq shumë ndikim në Kosovë sa mund ta tjetërsoj këtë çështje? Unë nuk besoj. Pra arsye se besoj në personalizmin e policisë Kosovës, sidomos si në Tronda. Po të ishte ky rast në Shqipëri, të garantoj që prokurorët shqiptar brenda 6 muajve do e kishin përfunduar rastin e të kishin dhënë gjitha versionet. Po dy kanë kaluar, avokat. Jo, një sekond. Me e di ku do shtrihet hetimi? Me rastin që janë hedhur hipoteza, sepse policia dhe prokuroria kanë mbledhur dëshmi për rastet edhe hipotezat që janë hedhur. Dhe kjo do të shtrihet edhe në shtetin suedez. Po. Do shtrihet edhe në marrëdhëniet të cilat kanë pasur. Pra ne mund të kthehemi edhe një vit më prapa dhe një vit e gjysmë më prapa. Cilat kanë qenë tabulatet dhe telefonat, si ka komunikuar, cila ka qenë marrëdhënia, si erdhi në Kosovë, si foli ky personi i cili hyri në lokal dhe çuditërisht nuk i foli djalit tezës. Dhe mbas vrasjes, ekzekutori ka shkuar. Ekzekutori mbas vrasjes rezulton që pas ka shkuar në një klub nate duke po festonte. Po jo, pikërisht pra. Jo, po të shikosh ka qenë një rast tjetër, të cilët ky personi ka pasi ka hyrë në lokal, ky ka shkuar në drejtim tjetër. Tani djalit tezës, me djalin tezës do flasin minimalisht. Do përshëndetën minimalisht. Ata nuk janë përshëndetur. Po, kush do të ndërhyjë po? Morina? Tani ja, do të më bëni desa së çaj diçka. Po, më njëherë më pas. Po, po. Unon. Po Morina. Tani jam do të thotë duke u shqetësuar edhe gjitha bisedat telefonike që janë bën Suedi, në Kosovë, edhe në vende tjera, edhe të shqetësuar rrethi i tërësishëm argumentet, provat, faktet, edhe në bazë provave, fakteve të cilat flasin edhe do ta dim edhe motivin, për arsye se ende s'dihet motivi i kryes veprës. Ende nuk është fakteve, do të nxjerrën gjitha bisedat telefonike. Pra janë shtrirë hetimet, po thoni, dhe në Suedi. Edhe në Suedi, edhe në Kosovë,
edhe është, gjithashtu kemi edhe mesazhe që janë fshin, biseda që janë fshin. Ato bëjnë recovery, ato gjithë të gjitha, nuk është edhe probleme. Telefonat e tila, i kemi tërgu disa në Amerikë, disa në Sueti, edhe do të aktivizohen edhe ato që janë fshin. Do të lexohen, do të bëhen të lexueshme, edhe kështu që do të dihet bisedat e tërësishme për persona. Qartë. Avokati Jashar. Me personat, me rrethin e personave, edhe kush. A qëndron dikush prapatia ju? Pra është, po ndodh ajo që pohon avokati, po shihen të gjitha pistat, Jashari. Jashari do të ndërhynte, po. Po, natyrisht, prokuroria besoj që ka me kry punën me profesionalizmin më të madh, po nëse nuk kem nevojë me shpik ose me ngrit një kauz nëse ajo vërtet në diçka më të madhe, nëse ajo nuk ekziston. Prandaj ky krim është shumë i rrallë dhe prandaj ka prek shumë njerëz edhe për mënyrën si është kryer. Doja të thëj që deklarata tash është pse ju besoj deklaratave të granitit dhe të kushtrimit. Tash është besoj vërtet që ata këto deklarata japin për me shfaqsu veten. Dhe mundohen që në këtë mënyrë veprimet e veta ti bojnë ma minore edhe të thonë që une nuk e kështë... Ulin përgjësin e tyre. Po, mi hedhë përgjësin tek njëni tjetëri. Qartë. Dhe prandaj ato kanë qenë, si thush, une pak jam befasu, sepse në fazën fillestarë është mirë të mbrohet në heshtje, deri sa të dim çfarë prova është ka prokuroria. Dhe jam befasu se si kanë pranuar avokatet e tyre më njëherë me dhatë deklarata në atë momente. Megjithatë, ata kanë... Kështu që kjo është tonë pikë pyetjet atëherë. Shiko, ato dokumentat të cilat ju keni parë, në falë pak, koleg, ato dokumentat të cilat ju keni parë është pjesa e fazës së parë të dosjes së flagrancës, që ka përgatitur policia e ka çuar në gjykat për masën e arrestit. Pra, ju keni parë vetëm 1/1000 e dosjes, sepse është pjesa e parë, por në ajo dosja tjetër e cilë vazhdon hetimi e tjera tjera, është krej tjetër dhe këto dëshmit janë dhënë tani, nuk janë ato dëshmit e para, sepse një person në momentet saktuar, diçka thotë apo s'kam qenë mirë nga mend, do bëj deklaratën, unë do bëj mbashkëpunëtor. Kështu që ky është një hetim i cili do ta shtrijë perimetrin e vet edhe në dhe një pyetje të fundit Jashari për ta mbyllur se jemi në 10 sekondat e fundit. Cila është prova më dominante, prova më e fortë që ka që kanë autoritetet deri në këto momente? Përveç deklaratave. Në vend shqiqimi, do më thonë që është gjetë në videoinqezimet, janë, pastaj besoj që këto ekzaminimi telefonat do të zbardhin shumë qështje, pastaj edhe deklaratat, se jo edhe këto, po mendoj që... Arma e krimit është gjetur, arma që ka përdorë... Arma është një opi atyre, në thonë gjitha lidhe, nuk është që ka diçka që flitet për hava dhe nuk është e argumentu... Me sa kuptojme është janë zbardhur të gjitha... Jo, nuk është zbardhur. Jo, dinamikat e momenteve, po arsye pra motivi vrasjes nuk është i vetëm i paqartë. Ajo që shikoj unë, opinioni Kosovës dhe mediat e Kosovës dhe me gjithë respektin të personave të cilët jemi në panel, këtu ata diskutojnë mbi dosjen e flagrancës e cila ka shkuar në momentin e parë në gjykatë. Po e tham që në hapje, nuk e kemi zbardhur. Jo, një sekond, ajo është dosje më vete, nuk ka lidhje ajo. As deklaratë. Ajo është me masën e sigurisë. Dosja paraprake, le të them. Pra, është dosja paraprake e parë e flagrancës, që quhet pjesa për të përcaktuar masën e arrestit. Ajo quhet me fjalë, kshu veprohet dhe i gjithë kjo situatë flitet mbi këtë bazë. Më fal, pa ja ta shpjegoj. Dhe pjesa tjetër, e cila do të shtrijë hapësirën për të parë të gjithë situatën, nuk është kjo, më fal, është çmenduri të mendosh që thot tjetri po e vrava unë, më tha ky. Mbaroj filmin, nuk është kjo histori. E drejtë, do të shojmë hetime. Për ta mbyllur, lutem Jashari, po. Fare të fundit. Mendoj që pavarësisht të ne kuptoj, në aspektin profesional ashtu është se provat që mblidhen janë relevante vetëm për caktimin e mosës për sigurinë të pandehurit procedurë. Por gjithsesi mendoj që arsyeja për me gjetë diçka tjetër nuk ka me funksionu, gjithçka nuk për të qesaj nuk ka çka del. Shumë, të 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 shumë